Një 24 vjeçar ka rënë prangat e policisë pasi u gjet një sasi kokainë në makinë. Burime zyrtare nga policia e Fierit kanë deklaruar se shtetasi me iniciale VD banues në Lushnjë u kap nga shërbimet e patrullës duke drejtuar automjetin tip Toyota i papajisur me leje drejtimi. Të njëjtat burime sqaruan se gjatë kontrollit në mjet ju gjetën 2 doza me lëndë narkotike e dyshuar si kokainë. Drejton automjetin i papajisur me leje drejtimi si dhe gjatë kontrollit i gjenet lëndë narkotike arrestohet në flagrancë nga policia rrugore. Kështu njofton policia e Fierit. Specialistët e sektorit policisë rrugore në drejtorinë vendore të policisë Fierit arrestuan në flagrancë shtetasin 24 vjeçar VD banues në Lushnjë. Arrestimi i këtij shtetasi u bë pasi është kapur nga shërbimet e policisë duke u drejtuar automjetin tip Toyota i papajisur me leje drejtimi, si dhe gjatë kontrollit në mjet janë gjetur 2 doza me lëndë narkotike e dyshuar kokainë, thuhet në njoftimin e policisë.